Mirëmbrëmje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të bëj një video që sapo erdha në Tiranë, shkova me vrap aty dhe pash se çfarë ka të re në drugstore, sepse e di që shumica prej jush mezi prisni këto video, sidomos në ndryshimin e klimës, do të ndryshoni make-upin, ndryshoni lëkura, duhet ndryshuar foundationin. Kështu që shkova tek Welly, sepse e kam afër edhe aty preferoj që të blej make-upet e mia, sepse kanë produkte ndryshe nga tregu shqiptar, dhe me thënë ka produkte ose kompani të ndryshme që nuk gjendet në asnjë dyqan tjetër, as në supermarket dhe as në dyqane të tjera, kështu që sot do të tregoj dy firma të reja që gjeta tek Welly, madje kur shkova aty takova edhe disa vajza. Un kam shumë qejf që të takoj ju dhe t'ju këshilloj për make-upet ndryshme që mund të kem provuar, edhe sidomos më bëhet shumë qejfi kur shikoj ju shikoj domethënë aty dhe po blini make-upet me fotot e mia në duar. Nuk dua ta zgjas më shumë, kështu që e të fillojmë video. Atëherë, dy kompani të reja që kam parë unë janë Hypoallergenic, kompani që e pash edhe në Austri, tek Mülleri. Ju austriakët, gjermanët ose zviceranët e dini se çfarë dyqani është ky. Është koncepti i Welly, thjesht shumë i zgjeruar edhe shumë më i madh. Dhe duke qenë se pash shumë veta që po blinin atje, thash çfarë është kjo kompania, dhe më pas kur erdha këtu bëra lidhjen që ishte një kompani që kishte ardhur e re edhe në Shqipëri. Ky foundation Hypoallergenic Jelly Like Moisturizing and Mattifying Foundation, do të thënë është një foundation që duket si gel, është hidratues dhe gjithashtu është ka efektin mat. Unë kam zgjedhur numrin 1, Light Porcelain. Nuk mendova se do të ishte qejf, por nuk është qejf, është plastik. Më pëlqen që është i lehtë vetëm për faktin që mund të udhtoj me këtë krem pudër pa pasur probleme dhe nuk mund të thyhet. Ngjyra më duket okay për lëkurën time, më pëlqen që ka pump që mund ta shtypësh, sepse ka disa krem pudra që nuk kanë këtë dreq pampi dhe më duhet fusësh dorën për ta tërhequr produktin ose duhet ta hedhësh tek dora pas, por dora mund të ketë baktere dhe gjëra të tilla që nuk dua të diskutoj në këtë moment. Okej, që nga super mbuluese. Edhe që nga vërtet freskuese. Nuk e dija që mund ta hipte efektin që në vendosje freskin. Mase jam unë shumë nxehtë për momentin nga temperatura, por impresioni i parë që përhapet shumë lehtë. Hapet një trajtësisht, nuk ka lënë shenja dhe nuk është egzagjeruar më shumë tek porët e mia, o zot çfarë ndryshimi. Nuk është egzagjeruar as pak, po e nisja me foundationin, sepse e di që pudrat që do të vendos në sy nuk do të jenë me ngjyra shumë të errta dhe kam përshtypjen se nuk do bie poshtë produkti. Okej, e përhapa, mund të jetë pak si shumë i bardhë për mua tani, por mos u shqetësoni, ju siguroj që në dietor do të jetë eksaktësisht ngjyra ime. Gjithsesi, për të mos u dukur kështu si fantazëm, mund të vazhdoj make-upin sa më shpejt. Ndihet shumë i lehtë në lëkur, nuk e ndjej fare sikur kam vendosur krem pudër, nuk më duket sigurisht foundation që të than lëkurën, por e shikoj domethënë që ka efekt mat, nuk ka efektin e shkëlqimit që për momentin nuk më pëlqen. Por nuk është se është matje i zëgjëruar, asë një aromë nuk ka, dheri tani, këtu prapa tek kartone, po lexoja që ka dhe vitamin E. Tani do të aplikoj një produkt tjetër të Hypoallergenic Concealerin, që ka këta aplikuesin e tjelë. Anti-Aging i Maybelline është një të ndër të preferuarat e mija. Nuk e di se si mund të përhapet ky produkt, kështu që do të vendos njërë në anë, do ta përhap dhe më pas do kaloj nga ana tjetër. Okej, po përhapet shumë thjesht, edhe është shumë bulues për rrethet e mi të zi, pa e përdor edhe si bazë për pjesën e sipërme. Okej, mendoj se nuk kam nevojë për mendimin tim final, sepse që nga super mbulues. Okej, që dytërisht u përhap super thjesht, dhe zakonisht me concealerat që ndodhen në drugstore, më duhet pak kohë që t'i përhap, por përhap super shpejt, as 10 sekonda nuk mu deshin që ta përhapja. Tani për të vendosur të gjithë fytyrën në vënd, faktikisht
tani që po e mendoj, nuk dua të vendos gjithë fytyrën në vend, dua të vendos vetëm pjesën e poshtme të syve. Do të marr këtë produktin e Bell, Secret Tail me Touch Face Powder. Në internet, me sa lexova, ishte një ndër të preferuarat e vajzave që krijojnë makeup tutorials. Kështu që do të shikoj nëse është e preferuara ime gjithashtu. Nuk jam një fan e madhe e aromës, por përhap shumë mirë. Nëse do e përshkruaj aromën që ka, është një aromë që e kam ndjerë faktikisht kam qenë vogël nga pudrat e mamit. Nuk e di se si mund ta shpjegoj ndryshe, por jam shumë e sigurt që vajzat që kanë pasur mama që kishin pudra në shtëpi ose që aplikonin make-up do më kuptonin, është fiks ajo aromë. Ok, tani që vendosa syt në vend, e shikoj që është pak e thatë pjesa e syve, kam përshtypjen se është nga pudra që kam vendosur sipër sepse concealer ishte super i mirë për momentin. Tani do të aplikoj të gjithë tonet e syve që kam zgjedhur. Fillimisht dua t'ju tregoj këtë paletën Nude Eyeshadow që gjeta tek kompania Hypoallergenic Bell. Është numri 04 dhe mendoj se me këtë paletën mund të mbaroni punën me syt. Ka të gjitha ngjyrën e tranzicionit, ngjyrën kafe që është e preferuara ime dhe ka pak jeshil që do t'i japi pak lukut atë lukun vjeshtor. Do të marr një furçë normale dhe do të kaloj direkt tek ngjyra e mesit, që është ngjyra kafe. E përdor si ngjyrë tranzicioni, por edhe si ngjyrë definimi syri. Sepse kjo paleta nuk ishte një ngjyrë tranzicioni, prandaj edhe vendosa në vend të gjithë kapakun e syrit. Është goxha e pigmentuar, krahasim me paletat të tjera drugstore-it. Përhapet shumë thjesht, nuk më desh shumë kohë që ta përhapja, edhe përhapet një drejtësisht, sepse është shumë e rëndësishme që pudra juaj të përhapet një drejtësisht. Pastaj do të marr këtë jeshilen që më bëri përshtypje që në fillim dhe do ta aplikoj në pjesën e jashtme të syrit. Domethënë tek kapaku i syrit flasim gjithmonë. Wow, kjo që nga shumë e pigmentuar, sa e bukur. Fix për vjesht. Edhe për të bërë një smokey eye, kam përshtypjen se shumë, shumë e bukur. Fakt, që po bëjmë tani? Nuk është se po bëjmë një look natural. Faktikisht e nisa për look natural, po i thmonë kështu më ndodhë me make-upin, as njerë nuk përfundoj aty ku e nisë. Me ato look-e dhe me ato ide që kam në fillim. Mendoj se kjo është edhe bukura e make-upit, që mund të eksperimentosh sa të duash dhe nëse nuk të pëlqen, në fundë të fundit mund të afshish. Tani dua të marrë këtë ngjyrën si gri këtu poshtë, metalike, me gishtë, dhe dua ta përhap këtu brënda, për ta zbardhur pak, sepse mua nuk më shkon faktikisht syri shumë nxirë. Tani me një furçë të tillë, do të marrë ngjyrën e sipërme, dhe dua të hap pak pjesën e kockës. Shumë e pigmentuar. Tani do të kaloj tek vetullat, për vetullat faktikisht nuk kam bler gjë sepse kam harruar. Kështu që do të përdor L'Oreal Brow Artist, një ndër lapset e mi të preferuar, edhe e kam thënë një milion herë që nëse doni të blini një laps në drugstore, blini këtë. Një nga rimedjet që kam zgjedhur, që më bëri përshtypje, ishte nga Bell dhe quhet Royal Max 4D. Më thënë që ka 4D volum, në më thënë asë 3D, por 4D. Dhe nga këtë titull, sigurisht që duhet ta merja dhe duhet shikoj. Ok, pas ka këtë furçën tipike të këtyre maskarash. Unë do thoja që i ndan qërpikët edhe i ngrë, dhe më thënë. Por nëse i keni qërpikët gjatë gjata edhe thjesht doni që të keni pak ngritje të qërpikëve dhe ndarje të tyre, dhe më thënë mos kene atë efektin e qërpive të trash, me ndesë e kjo është rimedi për jo. Tani do të kalojmë për sëri tek fityra. Tek fityra ka marrë faktikisht dy produkte, ka marrë Multi Bronze Powder, është pudra e bronzerit, por që bashkon disa pudra bashk dhe kryon atë bronzerin perfect, ka marrë edhe The Bell Contour Kit. Faktikisht contour kitet janë më të preferuara tuaja, kështu që unë mendoj të vendos konturin fillimisht me Bell dhe pastaj për bronzer të vendos këtë produktin tjetër. Ok, më pëlqen që përhapet shumë lehtë, edhe nuk është shumë i fortë. Ka ngjyrën e ftohtë normalisht, por nuk është shumë i egzageruar edhe nuk e bën atë prerjen e fortë që në momentin që nuk di të aplikosh produkte, duket si një strishë e vogël në fytyrë.
Ok, mendimi përfundimtar, kjo pudra, ky contour kit më pëlqen shumë. Tani do të marr një fushë të tillë për bronzerin. Do bashkoj të gjitha ngjyrat bashkë që të shikoj çfarë efekti jep ky bronzeri. Mendoj se pas këtij bronzeri nuk ke nevojë për blush, sepse i ka të gjitha në një. Po më pëlqen që është shumë neutral, nuk është një ngjyrë e egzageruar që do të tërheqë vëmendjen për keq. Më pëlqen shumë efekti që më ka dhënë ky bronzeri. Se shikoni mozat e mia duke më të ngritura, edhe më pëlqen që i ka dhënë një shkëlqim më të shëndetshëm, jo të egzageruar. Pavarësisht se i ka dhënë atë shkëlqimin, unë normalisht duhet të përdor highlighter. Highlighteri që kam zgjedhur, sepse më bëri përshtytje paketimi, ishte ky Secret Tale i Bell. Uroj që të jetë shumë i mirë, sepse ishte edhe shumë i lirë. Dhe gjithmonë kur gjej një produkt që është shumë i lirë, jam shumë entuziaste që t'ua tregoj, edhe uroj shumë që të jetë i mirë, sepse e di që shumë për jush nuk e keni këtë gjë në punë, siç e kam unë, dhe nuk keni nevojë që të blini. Okej, më lapa fjalë tani. Do ta vazhdoj pas pak fjalin. Tani do shihe këtë momentin. Ky qen ka një super produkt. Po thoja. Tani mund të e mora pa veten, po thoja që e di që shumica prej jush nuk keni nevojë të bëni produkte shumë të shtrenjta nëse do nuk do t'i përdorni në përditshmëri. Për shembull, highlighterin unë e përdor në përditshmëri, po ka vajza që nuk kanë nevojë që ta përdorin ose nuk duan. Dhe një herë kjo e kishte emrin Secret Tale Illuminating Powder. Numri që kam zgjedhur është numri 01. Tani, për buskuq, unë kam marrë tre të ndryshëm, të treja janë tek tonet roz. Fillimisht kam marrë një metalike, është Metal Liquid Lips i Bell. Do ta aplikoj tek duart, është numri 02, sepse dua që të zgjedh cilën prej tyre do ta aplikoj në buzë. Qen ka shumë metalike dhe shumë e bukur. Buskuqi tjetër që zgjodha faktikisht është gloss, është numri 10. Është nga Bell dhe kjo edhe Secret Tale. Ka një aromë qershie më duket. Dhe buskuqi i fundit që kam zgjedhur është nga Hypoallergenic Matte Liquid Lips. Kjo gjëja më pëlqen shumë. Dhe që nga shumë e lehtë për të përhapur. Ok, kam përshtypjen se do aplikoj këtë ngjyrën bashkë me shkëlqysin. Edhe kjo buskuqi ka atë aromën. Dhe si për këtë buskuqi do të vendos pak shkëlqys. Unë nuk e egzageroj me shkëlqysin sepse më bezdis për ndryshe. Por shumë pak në qëndër, si që ja kam mësuar tek videoja se si mund t'i zmadhoni buzët, kurse është një herë keq. Okej, buzëkuqi likuid u tha totalisht, ndërsa shkëlqyesi nuk është fare i bezdisshëm, nuk është nga ato shkëlqyesit që të ngjit, po ta bëj këtë, nuk shikoni vija të holla të shkëlqyesit. Dhe kombinimi të dyjave po më pëlqen shumë. Ky produkti nuk është i ri, por do ta vendos fytyrën në vend me setting spray të goshit. Më në fund erdhi në stok sepse kishte mbaruar, prandaj nuk e kam përdorur shumë këtë kohë. Është një setting spray shumë i mirë, i vetmi kam përshtypjen që mund të gjeni në drugstore, kështu që për ju që më pyesni shumë herë për setting spray të MAC, ku mund ta gjeni? Faktikisht nuk mund ta gjeni në Shqipëri, por setting spray i gosh i ngjason shumë. Kjo ishte videoja që unë kisha përgatitur për ju. Unë shpresoj që t'ju kem ndihmuar në zgjedhjet tuaja dhe gjithashtu t'ju ketë pëlqyer kjo video. Unë argëtova shumë sepse normalisht më pëlqen shumë të provoj produkte të reja, po t'i provoj live me ju edhe të shikoni direkt reagimin tim të parë. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Mirëpafshim.